Shkodra ka marrë një pamje tjetër ditët e fundit. Flutura dhe lulet të vendosura në qendër të qytetit kanë bërë që ngjehet akoma më tepër atmosfera e festës së luleve, festë e cila është kthyer në traditë për qytetin e Shkodrës. Për 4 ditë më radh, nga data 6 deri në 9 maj, aktivitete të ndryshme kulturore dhe artistike do zhvillohen në sheshin përpara Bashkisë Shkodër me qëllim promovimin e traditës tonë shkodrane të dashurisë për lulet dhe natyrën, shpreh Alminda Mema, drejtore e Qendrës së Informimit Ahrus në Shkodër. Festa e luleve pikërisht vjen me emrin fest dhe jo dita e luleve, sepse do të ketë një mori aktivitetesh, të cilat do të zbatohen dhe do të promovojnë kulturën dhe traditën shkodrane. Qendra Ahrus është zbatuese një projekti që quhet Qilotimoj lulja jeme, pra që është një thirrje për Shkodrën për të qelur dhe është realizuar me mbështetjen financiare të Ministrisë së Kulturës në bashkëpunim të plot me Bashkinë Shkodër. Në kuadër të këtyre ditëve të aktiviteteve që do të jenë nga data 6 deri në datën 9, pra do të jenë aktivitete të ndryshme kulturore, artistike, festive që do të përfshijnë target grupe të ndryshme, target mosha të ndryshme dhe do të promovojnë pikërisht kulturën dhe traditën shkodrane të luleve, të gjelbërimit dhe të bukurës. Stacy Laçë, një nga organizatorët, bën të ditur kalendarin e plot të aktiviteteve që do zhvillohen për festën e luleve. Të gjitha aktivitetet e festës luleve do të realizohen para sheshit të bashkisë. Dita e parë, që është nesër, data 6, do të fillojnë me ditën e fëmijëve, ku do të jenë performancat e kopshteve. Do të kemi edhe finalen e koncertit Bilbilave të vegjël këndojnë. Pasdite është e dedikuar grup moshave më rinore dhe më të rritura me një koncert me grupin Gent dhe grupin Unit Band. Ndërsa data 2 është e fokusuar tek shkollat 9-vjeçare dhe gjimnazet, që do të bëjnë performancat e tyre, gjithashtu do të ketë edhe një paradë të shumë gjyrshe me veshje dhe me maska të ndryshme. Darka pastaj do të jetë përsëri një koncert, kuftojmë gjithë qytetarët, do të jenë me këngëtar shkodran dhe me këngë me tematik lulet. Dita fundit do të jetë dita përmbyllës e aktiviteteve, do të jetë data 8 ku do shpërndahen çmime për shkollat pjesëmarrëse dhe mbyllja komplet e aktivitetit finalizohet me një koncert gala të këngëtarit Ilm Vamula në Teatrin Migjeni. Festimi i ditës së luleve është kthyer në një traditë prej vitesh në qytetin e Shkodrës. Lidhja qytetarëve të Shkodrës me lulet mbetet e veçantë, pasi në çdo shtëpi karakteristike shkodrane ka baçë plot me lule.